Çështja e tërheqjes ose jo të një letre që Serbia, më saktësisht kryeministrja serbe Ana Brnabić, i pati dërguar Bashkimit Evropian lidhur me Kosovën, është mbështjellë me mister. Ende nuk dihet sakt nëse është tërhequr apo jo kjo letër, pasi ka patur deklarata kundërthonse kohët e fundit. Në lidhje me këtë temë ka folur dhe eksperti austriak Gunter Fellinger. Si fillim ai tha se ajo letër është e parëndësishme, siç janë të parëndësishme Brnabić dhe Serbia. Si pas ti rëndësi për Kosovën ka fitoria Ukrajinës, teksa paralajmëroi se disa vendime tani janë vendosur në favor të Kosovës. Vendimet kryesore në Bashkimin Evropian me Ursula von der Leyen dhe veçarisht Kaja Kallas tashmë janë vendosur në favor të Kosovës dhe Ukrajinës. Së shpejti Shtetet e Bashkuara do të pasojnë me një fitore të qartë të Kamala Harris, deklaroi eksperti austriak. Krahas kësaj, ai u shpreh se letra e Brnabić nuk ka shumë rëndësi, pasi me humbjen e Rusisë, Serbinë e pret një krizë e madhe. Madje ai potencoi se nëse Serbia nuk e njeh Kosovën, do shpallet me izolim nga ndërkombëtarët. Pra çfarë rëndësie ka një letër e Brnabić? Sapo leva e Serbisë si furnizuese e municioneve për Ukrainën të avulloj dhe Rusia të hyjë në krizën e saj të ardhshme të madhe, kukullat e Serbisë pro Putinit në Beograd do bien. Serbia duhet pranoj njojën e Kosovës si fakt, ose do të përballet me izolim dhe pezullimin e të gjithë mbështetjes apo shpresës së Bashkimit Evropian për antarësim, nënvizoi Fellinger. Ndër të tjera gjithashtu ai parashikoi ndryshime pozitive pas një muaji, teksa tha se Kosova do të jetë fituesja e madhe. Kosova duhet marr statusin e vendit kandidat për në Bashkimin Evropian, si dhe tre aleatë të NATO-s, Mali, Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut, duhet të integrohen në Bashkimin Evropian deri në vitin 2029. Dhe askush nuk do interesohet më për letrën e Brnabić. Prisni dhe një muaj dhe ndryshimi do vi, dhe Kosova do të jetë fituesi e madhe, potencoi Gunter Fellinger. Profesori universitar në Beograd, Ivan Vidjenović, ka thënë se parimet e kasapit të Balkanit, ish presidentit të Serbisë Slobodan Miloševićit, janë ende të pranishme në Serbi, dhe ka potencuar se Aleksandar Vučić po përpiqet të luaj lojën macja me miun me Kosovën. Ai tha se tensionet në veri të Kosovës janë pasojë drejt për drejt e veprimeve të presidentit serb, i cili e ka pranuar tashmë se e ka njohur de facto Kosovën si shtet pavarur. E pranoi Kosovën dhe pastaj thot se nuk e pranon. Pastaj pranon planin franko-gjerman për Kosovën, por mohon se e ka pranuar dhe se praktikisht, siç dhe kanë publikuar zyrtarët e lartë e Europës, do të thot njohje de facto e pavarësisë Kosovës, theksoi profesori serb. Sipas tij, për këtë lojë të Vučićit, e cila në fakt shërben që serbët nga Kosova të mos e kuptojnë se ai e ka njohur pavarësinë e Kosovës, Vučić ka dhe mbështetjen e heshtur të komunitetit ndërkombëtar. Ata e shohin si politikisht të nevojshme që Aleksandar Vučić të flasë kështu, tha Ivan Vidjenović dhe shtoi se kjo përbën padrejtësi ndaj pjesëtarëve të komunitetit serb në veri të Kosovës, pasi ata janë pengje dhe viktima të lojës së presidentit serb. Do të ishte shumë e dobishme që të bisedonin hapur me ta dhe të thoshin se kjo është situata, theksoi Vidjenović dhe deklaroi se një numër i madh i serbëve e kuptuan dhe pranuan integrimin në shoqërinë kosovare, por siç e kemi parë ditë të fundit, mungesa e komunikimit të qartë të hapur dhe të ndershëm me ta dhe falsifikimi i shtetit serb në veri të Kosovës ka çuar në pasoja të padëshiruara. Grupi punues i Konventës Kombëtare të Bashkimit Evropian për kapitullin 35 dhe OJQ aktiv organizuan konferencën si të fillojnë dialogun e Brukselit, mundësit dhe pengesat. Koordinatori grupit punues të Konventës Kombëtare të Bashkimit Evropian për kapitullin 35, Dragiša Mijačić, tha se dialogu Kosovë-Serbi u ndal para së gjithash për shkak të vizionit të ndryshëm se çfarë pritej prej tij në Prishtinë dhe Beograd, si dhe në bashkësinë ndërkombëtare. Ideja të ishte një marrëveshje që do sillte stabilizim. Ideja ishte që të zgjidheshin problemet themelore dhe mosmarrëveshjet, deklaroi Mijačić duke shtuar se fatkeqësisht asnjë nga këto nuk ka ndodhur për arsye të ndryshme, në radhë të parë për vizione të ndryshme dhe pozicionime të ndryshme strategjike. Bashkimi Evropian e ka humbur kapacitetin për të organizuar një takim tripalësh për të rënë dakord për zbatimin e asaj për të cilën palët janë marrë vesh, theksoi Mijačić. Kurse Ilir Deda nga Instituti i Shkencave Sociale në Vjenë kujtoi se dialogu ka filluar që në vitin 2003 dhe se ai ka qenë një dialog teknik për katër temat të udhëhequra nga UNIKU.
Si pas ti, tani kemi një shpërthim mosbesimi dhe vendime që mere në mënyrë të njanshme, pasi ka interpretimet ndryshme. A ishtoj gjithashtu se zgjedhjet amerikane do t'jenë një pik these, sepse varet nëse dialogu do udhishet nga shtëpia e bardh, apo do të vazhdoj të drejtohet nga Departamenti Shtetit. Departamenti Shtetit koordinon politikën me Bashkimin Europian, por nëse vjen Donald Trump, mund të ketë ndryshime, theksoj Deda. Avokati serb Çedomir Stojković ka shpërndar një stend përmes së cilës në Serbi po përkujtohet sulmi i para një viti në banjës të Zveçanit, ku u vra reshteri policisë Kosovës Afrim Bunjaku. Në përvjetorin e sulmit terrorist në Kosovë, në banjës të organizuar nga Aleksandar Vučić, në Serbia i sulm festohet si akt heroik, organizuar nga partia në pushtet. Të kujtojmë lavdi heronjve të banjskës, ka shkruar ai në një postim në X duke shtuar. Qëllimi është i njëjtë me atë kur udhëheqja palestineze feston terrorizmin e Hamasit të ruaj urrejtjen për konfliktet e ardhshme. Sot u bë një vit prej kur paramilitarët serb sulmuan policinë e Kosovës në banjës të Zveçanit. Krerët e shtetit Kosovës thanë se bashkësia ndërkombëtare e di se sulmi u bë me urdhër politik të Aleksandar Vučićit. Presidenti Turqisë dhe presidenti Serbisë janë takuar gjatë një sesioni me dyer të mbyllura në marginat e asamblesë së përgjithshme të OKB-së në New York të Shteteve të Bashkuara, ku përveç raporteve dypalshe dhe çështjeve globale, kanë diskutuar dhe për stabilitetin rajonal, posaçërisht rreth dialogut për normalizimin e marrëdhënieve Kosovë-Serbi. Erdogan, në bazë të një komunikate përshtyp të lëshuar nga presidenca turke dhe transmetuar më pas nga agjensitë e lajmeve gjatë ditës, ka theksuar rëndësinë vazhdimit të dialogut mes Prishtinës dhe Beogradit, duke cilësuar këtë proces thelbësor për ruajtjen e paqes në rajonin e Ballkanit Perëndimor. Turqia ka shprehur disa herë gatishmërinë të kontribuojë në procesin e dialogut për normalizimin e marrëdhënieve Kosovë-Serbi, i cili aktualisht është nën patronazhin e Bashkimit Evropian. Në përgjithësi procesi është karakterizuar nga tensione midis dy fqinjve, posaçërisht rreth veriut të Kosovës i banuar me shumicë serbe. Kosova dhe Serbia kanë arritur një marrëveshje për normalizimin e marrëdhënieve nën kujdesin e Bashkimit Evropian vitin e kaluar. Megjithatë, përkundër insistimit të diplomatëve evropian se marrëveshjet janë ligjërisht obligative për të dy palët, ata nuk kanë arritur të bindin liderët e Kosovës dhe Serbisë që të fillojnë implementimin e tyre.